Ha. Na shi na në lëdhim të në krejs pak sa sërene, as jo me më flajt as. Kuku sot, o, sot. Gjumën si s'ku mujt me bo. Ose në lloje. Nuk e di bre motra jam. More te di që shina puna dy. Pa i mu 12, shin në ora 12 ditë su qesha veç me marrë frym. A pet flesh, a din 4-5, si qëra unë që shtut. Se di. Ka po shkon? Qa është keje? Cigare. Cigare, ku i more, ti se pen? O, bre një natë kur dula me qika në promje e bleva, që aty ti me bëjshim. Pe nervoze, po du me dheje se krytëm ka kap. Ha, ka të thasë edhe te hajt. Jo se dhezi që tash, se s'po më pijet as cigarja. O, dremre. Hajt bre flet me babën. Këshër ledhja kryt në e qërë kësaj pune. Qërë bën nërësi njerëzve ma boni atë sen. Edhe nuk bëhen bre këto punë si ty një tash. Si ko hije. Edhe ku me di tash kë qa quhet me bo. Garant quhet te i lyp prinda astritit. E di oj motër, e di mirë e di. Po ti babën tonë një. E veç Zoti i madh, mujt m'ja kthy menjen ka dot. Sa i badihava është, e kot është me të, ti e din a ja bën të vetën ja s'munohet. O, pe di valla, e krejt, do qa mo në qëtë sen nuk moj bre me të liru. Që është bre më bo për haj edhe ashtu në sy burrave, unë si ka i ardha ajo ideja qa bone ja. Dre nuk bëhen çdo sene që është, o ka dhe njeri me më shkatru më re. Unë as nuk e një djallin as kur gjo, fejohet njeri ta prap. Edhe nuk e di as ka i erdha që shë teka. Po, inshallah s'ka fol Valbona në sen. Elbona? Pse ajo, që ka pas me fol? Po jo bre, jo që ka pas nëj sen me fol, po tham si dihet, nështë ja ka mu shkryta nëj sen, i ka thonë qa për i gjane tash, edhe që ato se njohim, edhe që atë na diçka vish na rrëke mi mi kry të na vëzhgue, të na kqyr qa po folim e qa po bojme. Shumë interesant. A mo erë, nashta nuk është që s'po ki qef edhe ti. Jo bre, qa je të thonë o dren? Edhe më pëlqy, unë e pranoj, po edhe më pëlqy, a fejohet njeri ta prapa e njofta sen. Li por zuten, po Nga, e, qëtë sa, si e stresu shumë. Foli unë me babën këqyre, bre, ja bojmë dy qyrë, se do të m'ja gjetë një zgjidhje kësaj pune, se s'mundu mi lonë kështu. Unë nuk mujtë shëty tu feju pa qef tonin. Do të m'ja lidhë kry kësaj pune, këshyrë fal me babën, bënja naj qesh. Nuk më mu që baba e një të. Unë nuk duhet më feju, kupton e mëre këtë sen. As me nuk i kam aninaj. Nuk jam në mu feju me këty në hirshit. Erë, du me të ve diçka. Qa? I ka kohë që du me të vetë. A po të shkon bre menja ka herë se kur me konë nona gjallë. Qa je të full, bre dren? Ka po tin kjo mene tash? A veç i ka dhe më mërzita qka? Li por zotin edhe ti, mos e anej se veç mërzit na. Edhe ka të erdhë kjo pyetje tash? Nuk e di erë. Që është bre, qysh vetë po më shkon menja ka herë se kur me konë nona gjallë. Qysh me shku menja, o zët, kur se kisha menu. Ah, ne, bile kur e di që e kemi varrosu, o zët. Vallaj, vllau jam, mos i shkon bre mirë ti me shku të nejt psikolog a me fol. Se edhe natën që shto po qohesh, jarën po fol. Qëre unë e di që ti e ke pas ma vështirë, e ke përjetu ma keq. Nuk ka marrë me shku te psikologu, me fol me ta. Më shprej. E nëse kthehet nona? O dren, o budall. O budall, po ti ke budall kë ke bë. Po që kthehet më njëri dek, po çaj të fol. Kthjello. Ku, ku? Ta mën me në njeri që i qiti sa në Terezi, që edhe 2026 ta hini me telashe. Sa tham pianisi morë në i sen. S'di, nuk di erë. Nashta bre kere edhe do undra bre që pej shoh po mjesën unë krye. Shuj, shuj, mos nin kush të fol kështu. Shuj, unë e të nima, mos nin kush. Po si jam ka rrej mëre? Po mos i ka zë kërkujna. Jo bre erë, unë veç me ty po flas. Ja pa më që jam budallu në dal me diskatuni kallzoj qa po të them tyja. Këqyrë te qa po bën baba, mero me ta. Se s'di as astriti qa boni. Me thirrë, ku i lasha telefon. Me thirrë që tash me këqyrë. Të foli me të. Kanë mëre me thirrë, po të jenë vete. A pak e kena tranu djallin a? A i ngam. Sot me përtit. A i kuna ka po të notë, ka thonë të ka ka një shpi budall bre. Po e për gjitha unë po du me thirrë, me fol me të, me u sqaru. Se me nën më raj që na i sen, unë i kom thonë babës se na i sen. Edhe du na me fol, me u sqaru që është tek se. Nërësh bre, kom menu vitin e ri, tjera plane kom pas gjysh m'ja nis ma marë. Po, ndryshon viti i ri. Na more duhet me i gra vet. S'na ka faj more viti. 100 vita të ri vinë. Pa i grona vet, badihava është o jere. Prej të këqyri qa u bëhet me të, të një të këqyr Rexha qa po bëna, tek po bëna. Po, problem është me marrë vesh me Rexhën. Tja nuk e një, Ka herë po folë sikur mos me njohë babën tënd. Ej, a je ka do të me mbrojt mua çka? Normal që du, oj qurë. Për tit. Tja pe çka boni baba. Në sy krejt njerëzve u qu. Të boni për hajër veç mos me mujt me fol ti. As ti as unë as njënë veç metëm tu kqyrë. Tja, tja nuk e kupton logjikën e babës tëna? Unë e ty jam ka të menoj. Tja pa menoj që s'menoj unë për ty çka thoj njerëzit a? Çka thu ti me thonë njerëzit? A kone fejuma, a martuma, me fëmija. U dalë mes disa djela, a, a i ka i menon këto sene? A di sa ndrojnë këto sene bre veç kur i menoj. Unë e di që si jeti që ashtu, po të në ku jetojmë, qështu të është? A mo nuk jam ka du me u feju me dikën që as nuk e një as kur gjo. As se nuk di për të. S'fejohet more njeri ta prap. Po herë, po ka dalë bre më sukot më të rem, po nashta e një. Ja nisë të rrën me to, të pëlqen. Hej, mos ja nis edhe ti, jam rahat qa i të thonë. E, Sali! Sali! Hajde, hajde, Rexh, hajde. Sali, erdha me folë diçka me ty. Qa kena me folë, Rexh? Unë atë natë erdha me bo llaf me ty e me respektu vehten, e qa kem tash mu llafe me ty? Qa kem? O, Sali, po e po e din që so vjet jemi bashkë. Ka dalë he burrë. Nuk mujmë na me qitë poshtë gjithë atë kohë që jemi bashkë me. Ti ke dashtë qështu Rexh, e qashtu le t'jetë pra. Ka dalë he burrë se njeri kur po bëjke nervoz, nuk din as çka thot as, çka maran as. Edhe ti e di be Sali që e kom ditë mirë u kthejna me njëherë. Me njëherë kthejna i bi pishma që kom të bo. Mirë boll. Kërkom edhe njëherë folje mue, tani unë po menoj qa me thona, qa, qa boja. Po, po. La, la. Këshyre shqiptari që s'kënoqen në njerë. Më falë, o Sali, më falë! Ato këna culla është dashtë. E po, që tash po. Tash muj me bo llaf. Sali. A di atë notë që e bona çike për hajrë? Po, po, po. Tash po do të me shkue me ja gjetë prindin ku i ka. Më zatet me ta dhe me folë me ta. Pse? A s'e njeh ti ja djalin, a? Ty be, e kom po edhe një herë o konë banesë. Edhe qatë notë aty po ftyrat nuk i harroj i moj men, ko gjëfër. Edhe qatë natë e ke jep çikën, a? Pa njoft hiç, pa dit kush është. E, more burrë, more burrë. O, Sali, Rexha nuk o budall. I posh, kili vili, me zveti. Çika jeme nuk është kështu me lujt me to. Ja bona për hajde dhe qashtë, ishallah veç rahat duhet. Me pas dhonë ti, ku të kum thonë une. Ma mirë të ki ra, se ata kanë pasuri, ma nej s'ka ku shkon. E tash, nuk pe njoh djalin, ty ben po di qa me të thonë as une. S'po kom fjalë, s'pe njeh djalin, a dorën ja dhe për çikë. O, Sali, as që më ka të një çka i të thonë. Po veç le të martuhet, le të rahatuhet e të më hiqet për shpia, Allah i të bashkuj. Kili, kili, kili këtu. Po, më ka dokë që atë djalë ka të nëtonin e kum pa unë dikun kësaj de. Po s'po më kujtohet as mue. Amo po, kom cok e kum po. Ue, Sani, a pe sheh veten që je plakë dhe je rëkot krejt. Allah hile këqyr mos me nje, pe din ai kosh, ku është ai djali, ku i ka familjen, a prindin, a. Takohemi me ta, Sali. Po more Rez, a ja din emrin ti atij djalit, a ka është, a kua, e njeh ti atë djalin hiç. Qysh me lyp na ato? Vallai be Sali, sen nuk di. Amo sen nuk di për to, as e njoh, as di sen. Hel, hysmirila. E di sa, vete pro Drenin. Dreni e ka shok, a e njeh, e din ku është e ka është, e emnin ja din e. Vallai Sali, qëto mirë e kije. Do me shku me fol me to nashta e bindi, më kallzon kush është, a çka është, a tek është. Ani, ani pra, edhe djalin, edhe tani vjen e bojmë llaf se unë po dal se i kom do punë të mijat me i krye. Allah hile, çfarë punë shkije, Sali? Ha? Qa po të interesojnë punë të mija, Rez? Punë të mija i kom une. Kqyri ti punë tu Allah hile. Hajde, hajde, Sali, po eci une. Hajde. Ani, ani, ani. A po do kafe? A qura ta qes? Që a po do që si? Nuk po muj njerë. Qa banë ta blejt era nej sen? Për çka? Që ka mu fejute? More, kur kush nuk është, as ka fejohet, as ka martohet, kush ka thonë ty? I, Dren, ti që aty ke? A ke atë na që aty? Që i ka u feju, zoni ka dalë. I, s'ka mo këto, po, jo, kry kjo mo. Po si jem dit na me bo kështut? Edhe babën, kur kush nuk është ka ngon. Nuk mundë more me martu, me feju qikën me dikën që se njeh. Aha, se njef. Ku me ditë sa herë janë dalë dej tash, unë e vetë i kum pa. E ku i ke pa bre ti? Qatë natë që jena dalë me Erën, ata dy janë zatet. Po tash emrin s'pe di qysh e ka, a Alfred a Astrit. E qa keni bo tanaj, masi po thu kum taku? S'di mu, Era m'pruni n'shpi. Tash te ata çka kanë bo, s'di, veç nuk po m'doket mu që është reni që nuk njihen ata dy. More ti a din qa shoku? Po nejse s'ki edhe ku mi dit, se ti shok s'ke pas kurrë. Ty të kanë martu qështu, tap rap, pa dit ku po shkon a, ku po vjen a. Nuk është çudi që s'e din ti. Jo vëlla rap tap hiç. Unë jam dalë një herë në kafe, kum bo llaf me Rexhën, tana jom marrë këto, bile me qef. Tap rap hiç s'është kjo puna jem. Shi. Shi jam dalë kafe me Rexhën. E qashtu të edhe motra jem ka me dalë. Jo një, jo një kafe. Ka me i pi shumë kafe deri të vendos. Jam dalë kafe me Rexhën. Vëlla ata dytë kafet i kanë kry, mos e nej sen ma shumë. Edhe s'di pse s'po martohet, ty be boll djalë i mirë u doke. A ban mos m'u përzi ti, ty më doket n'onën tonë nuk të kem. Kurrë s'kena vetë për sen, s'na vyn bre menimi yt kurgjë. Qyre ti burrin tëm punë tua boll është për ty. Demer. Jo, jo, na veç llaf po bojna, se nuk po m'hin n'punë mu kurgja. I, bënjani qysh doni. Gaval bun, një sen dije. Na me Erën nuk është e sigurt që rrina gjithë qëtu. Moment që nisëm për Prishtinë, ti me babën tem keni me nejt qëtu në katun, s'keni marrë me neve, këtë sen dije. Pse, ty be nuk po ma nin. Mirë, këto, mirë edhe në Prishtinë, ku të shkon Rexha, edhe unë mas tina, mas burrit tem. Një me ka u shku baba, e din? Shkoj me zatet bacin Sale. Bacin Sale? Po. A ka kanë pajtu këta dyja? Valla interesant janë këta. Thi pleq janë, si uku me dhinë janë këta dy. Unë me Dren, një nate, ishe konë tu fol jerëm. Ishe konë tu fol për nanën tonde. Edhe? Edhe hina të këshyra, tha shka u bo. Po çdo natë je tu fol jerm, knej ka dhoma jonë po nihesh. Pse po t'kap qajo për n'ondë, a ka ndodh nej sen a qa? Sen s'ka ndodh, ondërr, pa lidhje, kurrgjë tjetër sen. A m'doket a e kishin myt havën, se unë qështu niva. A bon mos me fol ti për nonën teme hiç? Hiç bre mos fol, kqyre bre punë tua? A je nona jem jo? Qaq trus rri me burrë tonin? Që kjo lypet pej teje? E, qështu e vërteta dhem. Ku me di çka kanë bo, a çka ka ndodhë n'këtë shpi. Edhe s'di çka kanë da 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 të dytë, si era, si dreni. Thu ti që unë jav kom myt nanën këtyne. Edhe tek e fundit babën e vet me zor s'av kom marrë. Ku je, moj se unë s'po të shoh. Të më shë ku është, ku je? Je. Je, ngam. Mos e ngabovën të. Jo, jo që diçka që s'po më pëlqen, a diçka, po për ime nuk i kam renet. Unë mas pari as s'kam pare. As banesë, unë me qira jetoj, na mu më në smut, nuk di kam qa me bo. Po ka dalë mre se as unë sen s'jam tu të thanë, edhe sa për pare këso sene mos panin, krejt senet bëhen bashkë. Edhe, po s'ren, ja. S'di as sa me bo. Po unë pe di krejt, po amonit kur qatë plakun e ju, mos e leni mu përzit. Po di, bre, po di, po ka erdhe more ti këtu, a qysh e gjete venin, a? Po nuk ish zor bre me, me gjetë, të kejt pe njofshin Rexhën. Bile, unë e doshta me taku edhe Drenin. Po, veç bani na pa është dikush. Dije që për një me që atëherë s'ka pështim, veç kujt na shish për një me të martum edhe ato me ka dy tre fëmijë të shpia. E, pak me dosht, Rexha harron këtë sen. Po nuk po du mi i aty në sena, se as nuk jeti për mua, as unë për ty. Ama as nuk jam të dasht, kupto që të sen. Edhe, pse s'ka këtë për mu, je të folë që është se me pas diçka me neve. Nuk nijëm bre herë, nuk nijëm, edhe nuk ka bre, nuk shkojmë bre këto punë se këty në herë, ai po pa ju, si qa ish puna e ti, nuk shkojmë të sene këto. Asret, i ca une, ashtu kështë edhe po më sheh kush në najsen, edhe e kom një vëzhgu se të në të shpia. Ani, okej, ngëm, kur të sheh Drenin, nëse vjen Prishtinë, jetu me pika një kafe, gjithqysh duhet me pika një kafe. Nuk vim një herë, edhe ato nuk e di bile a vim mo. Qysh, se s'vini? Se nuk e di, që është i Dreni diçka. Di as qa tha, as qa bë. Thjesht Astrit një herë nuk muj me orë. Ej, jo, a një vetja që një të bu këtu, a një tranua qa? Që më bëni këtu? I shonë me fol me neve. Edhe dula shpejt e shpejt. Dren, ngën, bo po jetë mos të jenë qësoj pune, se për i me, me bo me i ma fe bohet hala kom. Se në po jetë se me bo me na puna i kush, merë. Ja, qysh ka ke dalë, jo? E qysh mos mi po dikush? Jo, jeni veti, që keni bo? Vetit më jeni të ja bo? Jeni dalë të para mahole? Anja, hajde, apo vje pro Prishtinë edhe folëm atje, se këtu në katun juve keve për ju njofshim me vlla. Nuk e di, a vimo. E pse? Se s'po kam as një cent në xhep nuk e kam. Ti e din që një kohë s'jam të punu une. Nuk po di më qysh me jetu atje pa pare. Bile jam ka menoj me bu diçka. Kysmet me shit banesën krejt se s'po kam ndryshe mundësi. Qysh me shit banesën? Ti fe se e bone? Edhe unë e pi tham. Brena, diçka. Banesën mos e shit, se unë e ta ndreqi këtë punë. Folim na prapë. Qysh e ndreq kë këtë punë? Kë vetë sa tha s'kam pare për veti banesë me qera jetoj. Ku me di tjerë. Ku me di që ka plan me bo. Bash po du mi këqyrë bile edhe vetë. Amo ngam. Se po qky është të këqyrë, ngam. Për banesë mos gabo me i kallzu kurkoj. Se nuk jam i sigurt a shes, sa nuk e shes. Kjo është opsioni jem i fundit, veç nëse s'bëj zgjidhje hiç. Ama s'kisha thonë bre me shit, gati e kimi jep edhe pjesën tjetër të pareve. Të një dyqësh po të s'po të pare jem banesë tome. Gati e kimi pagu krejt. Po, mu po kom presion prej ati banesës. Unë edhe gjysën e pareve hala borxh ja kom. Ati shpirtin të më thirë. Paret, paret, paret. Ku me i marrë? Të këqyrëm ndarë sa po ta kryn Astriti këtë farë punë që tha unë e ta kry ta në reqi. Po të... Amo, a... Apo po më duket që paska pare kë burri jem i ardhshëm. Jo po, qyrer, nëse të pëlqen Astriti, mos na bë telashe, anej knej, hajde kësaj diskuta, po të fejojna direkt. Mirë e ka baba. Hajgare bre, po ecë shkojmë që. Ha, këto hajgaret, këto hajgaret tua. La, la, veç rot jemi, veç rot. Se, vi, ti rot. Ajo rahmetlikja, gjithë për jashtë ka nejtë. Te ju të rrëki nuk i ke mena, bile boshe që, që u dil boshe, më në shkej të bo. Ka dalë be shaki veç me bërtit ishe kon. Bashçe, bashçe, ku me dalë unë kitë dimër, kur del vera dhe unë dal në bashçe. Veç që kje je vallahi, si e verë, si e dimrit, po shuj, shuj se më tranëve. Allah ile, veç të bërtit. A bone nejse me mixhën Sali a ju? A u pajtuta, qa banët? Pa që ja mara pa. O, ajo budalli shkretu e kom di që ai pa mua s'mundet. Më tha, erdh, më fal Allahile, më fal, thash hajt. Hajt sa gol. Ani ndosh, mira ke bo, se na u gjinët nejsen. Gjinët, po që ko me të gjithë, po. O, që drejtë një, pe? Jo, ty be, s'pash, as po di kur po qohen, as kur po vinë, as kur Kur të bësh llaf me mua, heqe këtë thi, kqyre m'sy. A po fol me mua me telefon? Ani, ani. Haj, zoti, ajre bov. Që ne dhe, shka të veta, është tash, shka të veta? Për drenin dhe Je, vete. o que, ku është? Po s'di, se kum pa. Nga, deshta me bo llaf diçka me ty. Me mujtë m'ja marrë një numër telefoni që ati djali, ish bo shumë mirë. Po, më dhënë ti najsa në lajkë. Jo ty bereq, unë nuk di numër, po këshyri nashta më ja marr ta shof, po ai që aty afër neve në Prishtinë, që aty po jetojke, si që aty e kum pa një herë me Erën. Ngam, që mush me ja marrë Drinin telefon, se mu edhe mu ma lonë që aty telefonin, unë s'di sen. S'muj me s'di atë qysh nxirret, atë qysh e merr. Qyr Allah i lëndi qysh. S'di o Rexhën a muj, me telefon ashtu m'ja marrë numrin, mos më shti edhe ti mu n'kësi sene. Munesh, munesh, e di unë çka munesh ti, po... Wallahi, unë edhe me vetë Drinin ai mu s'ma kallzon. Ani, ani, këshyri, po s'di a muj se këta telefonat kurrë s'pi lëshoj pi dore. Nga, e di që munesh. Po ne di qysh, se ti munesh me e marrë. Ti munesh me e marrë. Haj, gratë e kanë shtijat me qirufin shish, e ti s'po munesh një numër me e marrë. Po këshyr, Ani, veç që muj, ki me m'ngu diçka. Ki me m'qu mi ndreq qëto flokë, se mu kanë bo si delës, ai zgati, ai ngjyrosi, me rëndësi, ka me ndryshu diçka, po du mu ni mirë me vetën. Kam bo katastrofë. Edhe kushte po më ti më. Nga që po them, ai rahmetlikja, kur asnjë sen, asnjë kusht ma ka qitë kur, për kur gjo, hiq! A po thu rahmetlikja? Ajo është e dekt, unë jam e gjallë. E mos si s'po ngan, unë po rri qështu e ti çka t'kesh qu gjeno vetë. Ani, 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 grahi që ke nisë, veç, vallahi, që që ke nisë ti, unë e s'kam, nuk kam pare, e ke ditë ti me vakt e ke ditë. Hmm, ki, ki ti, një gruja ka harxhime, s'ka veç me marrë qashtu hajt. E, hajde, dal, djali jam. A mujte pra, ke fjetë, a ke përshua. Mirë, mirë. Dal, du me fol diçka me ty, djali jam. Fol. Ani pra mos i po dan jo me fol, unë po qona p'jav qes ka një kafe, edhe pse qëto kafe n'bark na kanë bi. Kafe, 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 bajat u bo ma, po s'po kem tjetër sen. Qu, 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 qi ti edhe ato më bile, se pi bashkë me Drinën. Hajde mos me të Allah, ile. Ani pro, hajde se pi pi pro dhe me një. A me qysh ja. Se me që thi se veç e të mirë. Nuk ka diçka mirë kjo vallahi, po më tut. Sikur me kone shpengume. Nuk e di çka bo. Po nejse, hajt, se ke është të të vetë diçka. Unë nuk e di, ti e din aty për gru tone. S'pe di as unë se me konë me ditë se kisha bo llaf, po diqysh po më tut. Hajde be që ke pas ti në unë, në Allah. Po zare njëri te pa e hup ka një sen s'pja dit nga kur kemi. Nejse, mos flasim për dekën tash. Kështu të vetë diçka. Gam dhe në djallja. Qa djallin që kim Prishtinë shok. E thirë në telefon, i thue po due me orë me i takue prindin e tina edhe ato. Ja, bo, nuk pranon ai kurrë. Ani me ditë që, me, që e thirri për këtë punë, kurrë nuk pranon. Edhe ti bre baba jem, qysh bre u çove bre pi kur ku hiç u çove ja bone motrën për hajr. Pranon djali jem, pranon ai s'ka qare se aty kem burrat anon dhe ja bon për hajr, zoni ka dol, motrës tonë e qikës teme që u fejue, e vallahi s'ka qare, se shtek që muj me nejtë, na me kitë morë, os muj me nejtë. E që s'don ai me morë, ani, njerëzit e din që u fejue, veç nuk ka mirë pasha Zotin që një. Po qysh fejohet more, qysh more fejohet njeri me dikën që as nuk e njeh, as nuk e don, ku ke pa ti kështu? Allah hile çka je tu thonë dyle. Qysh more më dosht, po kanë vakt kur më dosht ata. Pse kom dosht në nonën tona? Uhu, mas disave na ja kemi nisë na më dosht ka pak. Le, le, shuj. Edhe veç ja kom quem se tap rap edhe. U kryem se një. Dhe hajt. Qa ko aty? Po, po, e di mirë qysh ja ke bo ti, po le Allah hile mos fol. Allah hile po me, qatë numër që të djoli ajo. Mos baj gore. O, s'ka numër. Te me pas numër ai nuk ta qel. As nuk ja njeh kërkën, as prind, as di me, me kënë jeton ai. Po qa mu ke tek me këtë numër? Hani djali jam, hani lije grahi. Lije motrën tonë me shaj. Një katon e kanë morë vesh, ti grahi, lije. Gjithja vetë bishtit. O, bab, a je tu ditë që je tu fol? Qysh more mundet more me ja bo njeri qikës vetë këtë punë? Ja, djali jam, unë i poshtë aty. Unë i kam edhe një parë sy për mas. Sa burra ta penut aty, ka nga torë të knue, ata kilkidi. Krym kryje, të donë si veç që dajtet. Kë baba në këshe, se unë gjëngnena. Këti kom pone. Po na shoqni jem, po ti nuk e din çka është fjala shoqni, se s'je mësu, s'je mësu mi pas kurrë kërkën veç vet, vetjak. Edhe na rrina more qështut, Na çika djel rrina bashk, me dasht rrina veç si shok, me dasht e dojna njoni tjetrin, me dasht martohem, qështut more shkon kjo punë? Te unë nuk ko ashtu kilimili. Te unë nuk ko ashtu. Mu e men këto që po thonë. Po të njoh, të njoh, mo po të njoh, pa hajta, pa Hë, mashallah, na dë vetë ka pru shtatë qoja. Aj, ku, ku, aj. Po pritoj mu qu atë 100 herë. A peshe lofi jam aj grue, që jemi të veç ungjër, veç ratë. S'ta do ty punën, jo. E sa bo vend, pse shtatë qoja? A thash, o bo, a thash ma herë diçka që nuk o bash mirë. Që një ka po një mos bëni e gore? Jo që na i ka pru tash, mi pi tash, kanë më nuk përzihet cile jytja jemja. 1, 2, 3, 4, po s'moj më i mi unë e krejta. Pije, bo, pse valloj të nosh, pije, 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 shuj se janë zejt, pije, shuj. Tash cilët me i qitë? Ranë që t'jo. Jo, more, tonët me recitive. Uf, aj, nunaj. Që t'jo gjanë, që ti limon në shqesë, kjo i qetë që e mirë, që rallaj, Po, a se s'pi di unë, po Ja, kjo është diçka ekstra. O, bo, nuk është hera poshtë për pimër e qaj pisoj. O, Që e të thonë? Kër kjo e që do që po thëmë ne. Po, këtë dhe mi kërkua katër qaja. U, vëlloj, se be sheqeri e piju në veç. Me të limon odrën. Një, i kom qitë falë buna, pishe. Dhen, pije djolja, pije. Pije kërkë, kërkë. Kërkë be? Ha, nuk ko me tajq. Ah. Që bre pina bre bo, po që mu ke tek, pije, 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 pije. O, vëlloj. Edhe ngam, bo, ngam diçka. Ha. Mos të merr më ma stritin. Edhe ma zi bre pas ke bo punën katastrofë. Po qysh bre e qu bre ju ke kallzu katunit, për qikë tonë që ke fejue. Tja, po dire djolja, çka i të thonë? A pe ndi veti ti çka i të thonë, hajt. A pe di ti, po s'kje faj se ti je i ri, ti pa bjerza i alo. A u bo për hajra, pa të burrash aty. Po ty be ti një merë të, të, të sene vesh hiq, hiq a mos ta lonë qaj. Pa bjerza mo. Edhe nga mirë që më thëmë. Pasha Zotit që një. Nuk kam qef më më tollë zonë i zi. Me thonë ja dha qikën edhe s'jamurin ja lanë shpi. Kur ke punë s'bor? Kur? Ku bre çfarë njeri ja? O ma mirë bre u dosh ti me dek se që e nona jem. Po Zoti është i madh, e din ai ku e merr e ku e lën. Ma di hova e keni. Ju kom bro hise, s'keni çka me bo, haj, haj, çka keni me bo? E, çka nëse nesër ja mas nesër kthehet nona jem qëtu? Çka dën me bo Rexh? Qysh? Ku është kthehet a djali jem? A ke nije najherë që u gjalli dekti? A ke nije? Veç më pafsh fantazma. Se njeri dek s'kom ni kurrë m'u kthy. Po të kallzova dren ti ka sheh shumë andrra. Allah, Allah. Që, që budallis këto djali jem, a jetë po vetën. Po qysh gjallet njeri dek? Po leje more, leje dekni me dekën. Unë e di që je mërzit e ki e mollë. Po unë e të njeva mos njën kush poshtë zutin që një. Që në po ta se për ty jem të thonë. Lije ato ku deku shku lije. A ne pra meno këtë punë. Veç dhe nesër mas nesër mos ju bjen zgrabim. Allah, Allah. Edhe ti Anisa, po lje më në gjerës për dek se, po i një një traduaj, a një, a një men. Po na del këtë hija, sojna të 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 lang, lang na këtë, ha. Ty be edhe sumit mu çudit, shka s'po ni njeri, shka s'po shef. A bëre numrin të atina, Allah, i në mos ma zgat, ma vit, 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 vit. Jo bre se s'pata qysh se e kish telefonin me kod. Ja mora, po ja lash aty se s'desha m'ja qel. Qysh be se hike, çka është ai thi? Çka, qysh hiqet ai? A do të me naj dona, diçka, çka? O Rexhë bre, po me pas varë bre, është është një farë kodi, po ti s'e merr vesh, që ata s'muj m'ja qel, po me këshy m'ja bu një qysh tjetër. Po këshër ti, ti bënja një qysh, se mos e s'mujta me qel unë. Me të të, nga, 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 që po tham, nga mirë, mirë. Fal. Ku t'ju bërtasu në këtyna mas kujta, që po të bërtasu në këtyna. Pa kish me dije këtu. Po, po. Se s'kam qore pa e bërti këtu dhe qështu. E qysh po menon mos e mbërtit. Si që po tham, unë me ty nuk e kam kurgjo, e kam me këta, se s'kam qore. E ti mos e merr morin me këta. Se s'kam qore këtyne pa e bërtit. Jo more ja Rexhë me sanin, se pe di, po veç me mu, mos bërtet, se unë bërtimin s'un e duroj hiq. E me ta, po ti qa dush? Ngom, unë po flas, po të kallëzoj, na here. Na i mas marrëveshje që e kom me këta, ti do të me ditë, këtë punë që unë e te i kem me, ma, me marrëveshje. Ku që bërtas të këtyne? Ti, bono, veç amen. Ani, ani burro, kry... Eh, qështu? Se këtyne nuk jo dijet. Për që ata po të kallëzoj me fakt. Po hepim që ta qoja se edhe kështu i ke qitë nomin, i më ftyf krejt. Po, be Rexhë, me rëndësi unë e ti me konë mirë. Për qysh ja. Valla, e do të më shku edhe ti, qysh ta mëne. Kuku, e kom pi këto pa sheqer, i kom qitë qitina. Aj, ziu, djarja bo. Qështu kër i bje kalla vllak? E, që këtë kam me sheqer. Uh, uh, uh. Erë, sen s'mujta me bo motra. Baba përveç ju ka kallzu atë natë aty në musafirëve, dhe që ka bo tjetër sen? U shku bre krejt katunët bre i ka kallzu për ty. Edhe dhe që tha baba? Tha nëse s'don, pe i bjen që s'po don me ma marrë çikën. Serioze kja? Mëra o tranuaja qka? Shtash i kallzoj në ti. Bab! Hej! Atë kum tha unë me dojnë mi kallzu këtë katune që po fejona? Ha? Me sa për mende, ala je normal se? Unë s'kum thonë që jem ka du me u feju. Gëmë që më të zonë s'du me ta nije. A mo hiq zonë s'du me ta nije. Atje, ta kishona më fërku me to. Krejt katune kanë morë vesh. Edhe pes pore, pola së manë. A më njofton ai me familjen e vet ajo. Ju e dini. Unë po të them që nuk du me u feju, edhe që kaq! Sen më shumë! Stop! O bob, o mos e vazhdo më këtë punë se nuk bohët, kupto. Astriti nuk është ka dënë. Na dhe me dosht ai nuk po dën. Ai tha mos u merrni mu me këtë punë, se di mërë që e të dosh me bu mu. Dan, dan, qysh ja se atje ja kishona, më kilivit me ta. Ko me lyp ku është e ku s'është, a për këtë Prishtine, pe gjetë me familje se lo, pe gjetë se lo. O nalo mo, nalo, a kitë nalo më te! Nalo! Zonë, s'du me ta dje ty, hej, këp! A pa di që më thëmë? Ti çka mundesh me bo, nga, nga mirë që më thëmë. Hajt. Ti mundesh me donë shiher, mi nxjerr teshat, mu bo gati për çejiz, në kërë, dhe drejt dosë, martes. E ti, a e di qa me me bo une? Unë me me dojnë me për katun, edhe mi kallzu krejt katunet që motra jote, edhe halla jonë, halla sabri, bën se hire. Edhe ashtë kështu si ki punë me katun mirë hiq, se më një të deku qove u martove. Bre, plak i keq! Hajt! Hajt, hajt! O Rexhë, o Rexhë, a je në veti ti, qysh mëre qikës për jam shon, ti nesra mas nesra e myt krejt. O nga që pa thamë. Ti shqe largu se ty të shkygi. Ti friki o është dashë po më përzihesh me thmit bi çka po ju, na? Shqe! Qysh më ne me reja, di më ne që nuk guxon me prek qikën? Jo, ky qështu është, qështu edhe ty kom ta bo nesër mas nesër, se ky kur qortet, s'nje as për fmi, as për gru, as për kërkën, veç për vetën e vet, edhe me hongër buk. Qa është të motra jam numëroja krejt, ka me trota është dita ditës ki me njoft, çfarë burri e ke Kom marrë. kallëzu, atë kujtohet. O zonë s'du jo tije. Se jo hi ra që tash pa shari zanë e ra jo hi. A jam bobëre, a do të më ngu fjoda jeme. Po çfarë babe? Ti veç babë nuk je, kafsh, kafsh je, kafsh! Brutal. Hera e pare e fundit tash jam shan ti dikojna. Se në polici qaj. Qa kje bre ti e gjindit hong, qa kje se ty s'desh ta betro. Qa jeni tranu kështu? Doshte me mra mëre, sha keni kështu, sha keni, qetësab, ulu, ulu qetësab. S'ka guxu grue kurrë me qu duar ma mra ti ti çka ju ta Po, po, nalu bre, nalu mos e ma plose shpirtin, nalu mos e ma plose zemrën. O ma mirë bre mos të kon ti qëtu heq, ma mirë o kon për neve, heq mos me kon. Çfarë bobe më jeti kështu? Te, që se hiret e shpis, që, se këta asnjë mirë nuk janë. Bob, nëse nuk i nalë qëto veprime, dije që ku me ikë prej shpije. Edhe krejtve ku m'ju kallëzu pse po iku. Edhe një sen mos e harro, vetë ki me mes këtu kur ki me dek. Qështu ka me të ardhë koha, ki me met vetë. Me po. O Rec. Të është ndirë, ka dhe mirë. Kam bu në me ju valo. Veç da qyri kësha. Pritëm qëtu. O Rec. Hajde fistike. O fistike, hajde. Hajde. Hajde, se hajde. Qiknena. Po, po. O, Saldi, qa mu? Rec, thirre fëmin edhe Valbonën e hajde krejt qëtu. O, del! Din ka për fëmija fësh! Del! Qa bo, bo, qa bo vërtet? Rec, edhe m'ju kallëzu diçka. Fale Sali, a ke gjetë ata prindin ati djalë ta çka? Jo, i kom pas punë të mija, po erdha m'ju kallëzu se sot e kom marrë një grue pruna. Qyre bre plesh e dreqit, në plesh një kishe po martuhem, veç për gra menujnë. Ku po plesh këqishit konë? Gru? Bre marre ju kuft. Ku ki atë gru? A ti a ke bo si baba? Po, e mora. E që kjo është gruja jam Fatimja. O të hong dreqi grun, e të hong dreqi ty, e krejt pleq ju që martuhen që shtë në pleq një. Dreqi jo hong bre bre. Pleq ma tufa. O, Sali, po shallahin, a po më ka dhënë diçka drejt? Fole, Rec. A hotel po do këtë shpia jeme këtu që ma prunë këto, a? O bate Sali, qaj një qupesh mëre kështu? Po, po, kjo është gruja jam. Hajde hi mrena stash e pruna me ardhë me njoftu me juve e me Rexhen, me kallëzu si Rexhen, me Rexhen jam rritune. E na rrit pej fëminije. Thasht ju nje, e të din çfarë kojshie kom. Për qëta? Hajde, hajde. Hajde, hajde gruja. Hajde. Hm. Hajde. Çiljav derën Valbon, çiljav. Hajde. Shemen zë A po po të marr. migren me, po? Hajde, hajde. Hajde, hajde, urno, urno. Hajde. E, Sali Ziza, Sali Ziza, që e pas ke bo veti. Allah, Allah, po unë e sot e është mishmon. Që ka kom bo? Po hija dhe une, që që po thot këta fak preme. He, kuku, he, kuku. Ah.